Jemi kthyer në pjesën e dytë të emisioni, se kështu i rëdhu sana, tu i dhonë zorë që ardhë në pjesën e dytë. Suf, une, ju rastisht i rëdha në kuzhinë, okay. Sepse pas pak minutave, deri sa të flasu, une, kemi meftu një shoqe timën, një mike timën, po nuk është vetëm mikja ime, sepse tashmë po e njohin të gjithë, pak a shumë, shumica. A do në njënë të asët, dhe do në njënë të asët, më falë, po. Dë me thonë në prapa skena, diri sa ne eshim të e zhvillu bisede në pjesën e parë, Cufa shkoj edhe unë njoftu pak a shumë. Edhe po da shumë, shumë knasin që e njoftoha, sepse unë janë një dhe burin, kështë që po të lotim a mirë me bo. Jo, mësu të, mësë anin, sëse kom njëtë me thonë kur gjo. Në fakt është Elzina Shehu, bashkëshortja e Kreshës, këngëtarit ton të dashur, e cila kove të fundit po njëhet jo nga pak njerës, duke pasur parasysh që ajo është shumë aktive në rrjetet sociale, por jo vetëm aktive kështu në rrjetet sociale, por është jashtëzakonisht e lezhshme, jashtëzakonisht e kapshme dhe e pranueshme për publikun, duke pasur parasysh që ajo është tejet natyrale. Me të shprehurit e saj, me fjalorin e saj që ka të përzier pak sa me gjuhën angleze, sepse është rritur në Kanada edhe ka qenë pak ma problem, ndoshta kthimi i aksentit, sepse ka një shqipe jashtëzakonshme dhe shumë të bukur, por që pak ndoshta ajo puna aksentit po e nguron. Nuk e di sot para kamerave sa kamera, sepse është intervista e parë, kështu pak ma gjatë që kemi me bo me Zinën, keni pas mundësi me pa në intervista të ndryshme, por në disa minuta. Po do të njemi pak më shumë me Elzina Shehun, e cila do të vi me njëherë në kuzhinën time dhe të Cufës. Hello, come.
Në fakt, përmenda Hajçik se je veç vetë, po ti na drejtohur gjithmonë neve në TikTok edhe rrjetet sociale me diçka shumë të bukur, një slogan që e ke bërë për veti. Hajçika, akoma mirë se femnës me ju drejtu, Hajçika. A tu? E di që ju një gjeloza, mashkujt, po dina ka qëllimin me pa sa ma shumë mike. Në vërtet. Ashtu është. Ashtu është? Ashtu është, definitivisht. Ta lezoma mendjen. Po, ma lezoma. Në fakt, ju rastisht jebi mike, sepse duke e njof paka shumë se qka ka qef dina dhe qka dona. Jo, ma shumë është që me kriju një shoqni virtuale me shumë femna edhe për t'ja dhe ndorën femnës tjetër. Po. Kjo është qëllimi, apo? Kjo është qëllimi, po. Si po ndihesh, Dina, tashmë që ka një vit gati që je në botën e showbizit? Një vit? Ma pak se një. Po, në fakt që je me shumë, shumë vite në realitet, por që ke vendosur që të dalësh më publike, ma pak se një vit i ka? Po, ma pak. Po. Që shorë ndashtë akum jëmë fut në rrjetet sociale. Oke, cila ka qenë arsyeja që deri më tani nuk e qenë e hapur, ndoshta për shumë njerëz për të njohur? Nuk e di, gjithmonë kam jetu jetën jo me qenë e famshme, a den? Edhe do mos dëshmërisht hyne në atë botë edhe... Po, futas, se bure, por tani kure kum hap TikTok, kum dashtë to relate to girls. Po, ajo që ka e thash edhe une pak më herë, do me thonë që me pas komunikime ma shumë me... Femrat dhe mi u drejtu gjinis femrore. Po, ashtë. Dhe I love TikTok and I love fashion, so kum dashtë, how do you say share? Me shpërnda. Me shpërnda, gjëra që i dua, unë e mi shpërnda me qikat. Me, është shumë e bukur këtu. Ju s'di, ma shpërnda, a keni dikon qështu që i shpërnda? Jo, në kështu s'kena. A, këta, kërë. Kena, po, për sene tjera. Për futbol. Për futbol, për kuzhina, për sport. Që kreshën e keni për futbol, ju më bashkojt, unë i me marë analizat sukta. Më tharojmë që kreshën e kena dhe një super kuzhinjer. Apo, është vërtet kjo. Këtë pjesën e kuzhinës, kresha e ka shumë pasion edhe e di që e vënë me shumë dashni. Se di tani sa letë e ka Dina, me qënë se është një kuzhinjer shumë i mirë, Kresha. Ja, shma se letë, Kresha i bënë të gjitha në kuzhinë. Unë vetëm pastroj, edhe ha. Po, kjo është ma e bukra. Ma e mira, ma e jeta. Ku është me posë, që edhe tupa kur martot, guja vetë ka me posë. Me fatë, me qenë shumë e fatë, po. Se të di edhe rdi e më të regove, do të me shkun shpe me gatu, që ka ku me bo për drek. Unë se kom atë fatë. Edhe unë nuk dojë të mendoj për këtë gjë. Unë e në fakt bashur të jam asë një gotë uj vetë, nuk më në veqin. Oh, wow, wow. Kështu që edhe pak djallin ma ka bo që ashtu, edhe që. E që. Ti pike non shqiptare, që duhet me najtë gati bashkëshortit edhe djallit deri në pikën e fundit. Je një super non. O, që ashtu njëjtë edhe ti. Të kom pa përkushtimin që e ke ndaj fëmive. Sidomos e dim zinë që e ke një djallit vogël edhe akoma i duhësht 100%. O. Po në anën tjetër, po gjenë kohë dhe me na motivu shumë femnave. O, ajo është qëllime që mundëm i bo të gjithat. Si që janë isë një ditë e jotja? Për shambull. Për shambull. Me fmit e di. O, me fmit. Qelëm qëllësit, po. Gjallim që nga gjume dhe kur nuk është kresha atës, e kur është kresha, kresha qotë me gjall. Dhe pas taj pi kafe dhe lozi me fmi. Po. Deri që taj është koha për mi bërë gati për kopsht, dhe i dërgoj në kapsh. Pasaj pjesa e ditës tjetra të mbetet për ty edhe kreshën që me pas ato obligime ditore që i keni. Ashtë, në vikendeve shkoj të vjeria. Në vikendet në Mitrovic. Tavnik. Qa të majta semafore. Tavnik dhe kreshën. Okej, do me thonë, ndihesh shumë e relaksume në Mitrovic, të shumë shpesh vikendeve që shkon atje, edhe fëmit po mduket janë të lidhën shumë me gjyshërit, me familjen e kreshës, ashtu si që duhet. Por në anën tjetër, prindrit e tu janë në Kanadë, edhe kur shkon në Kanadë, tani shkon si burneshat, rëndi muj. Ria të edhe, totalisht qëll. Edhe ma shumë. Edhe ma shumë, po. Dina, arsyeja që jemi këtu bashkë në një intervistë sot është se ne të kemi pa edhe të njohim si Erzina apo Dina në rjetet sociale, po paka shumë ju të gjithë e din krejt të mam Erzinën e vërtit, cila është rritur, në Kanadë, ke përfundu studimet atje. Ashtot. Kisha pas qef më unjoft pak ma shumë me publikun në këtë aspekt.
rrethjetës në kanalet, okay. Si ke nis atje? Well, për thuj se të njëtën këm jetu në Kanada, me të gjithë fisin, ande jemi. Apo të gjithë familjen, po, jo vetëm prindrit, po ma shumë. Të gjithë, teze, dajt, të gjithë janë në Kanada, dhe këm baru shkollën, so fakultetin ande, edhe tani ju punzu në Zara. Po studimet kanë qenë për çka, Zina, që lidhen me... For e-commerce dhe marketing. Po, për marketingun. Edhe business. Fakt, këm qenë edhe një vjetë studime në Spanjë, dhe pas taj tani këm ikë prapë në Kanada, e ka qenë një eksperiencë veçantë. Dhe pas taj, kur këm qenë në Zara, pas 3-4 vite, më ka thirë kompanija, më ka pytë, a dënë, a je shqiptare? Këmë thonë po, a fletë shqip? Këmë rajtë, po. Shumë mirë flasë. Edhe atër edhe ma keqë këmë folë. But, and they said, are you open to the opportunity me hapë Zara në Kosovë? Po, dhe më thonë, ata kanë, ka pasur kërkesa që të hapët Zara në Kosovë, apo në Shqipëri? Në Kosovë, se në Shqipëri ka qene hapër. Ka qene hapër. So, tani pas taj, më kanë thonë, okej, para se me shku në Kosovë, a mundesh me shku në Tiran, në Zara, me infrastruktur? Me këqyr infrastrukturën, me qëshër sistemi, po. Po, edhe mi zgjell managers e si duhet më qenë, edhe unë këmë thonë po, si jo, këmë qajkë normal, se jumë shumë ka qenë peku nda i zemrës tamë, se me ardhë dhe në lindje të ndë me punzu një shqiptar, me punu, me hapë një të qarë. Në fakt, Zina, kjo puna e Zarës, pa dashur me bo reklama, është se ka ambasadorët e vetë të cilët i dërgën në vendet të ndryshme, për shambull, për me shku me hapë një Zara. Ti ke qenë iniciatore, du me thonë iniciatore e para, që ke ardhë këtu për të hapër një Zara, me qënë se edhe je shqiptare, ke pasur për parësi në këtë rast. Sa me fatë që kemi pas një shqiptare që është marrë me marketing edhe Zara ka dërgu. Do me thonë, Zaren që e kena folë në usës kreshës. Po ndokë të qikjarë zinjire. Po që ka organizu që ja ka qitë ranin, i bjan Zina. Zina, po. Edhe ju rastisht edhe pa TikTok, Zina ka qenë një inspiru se një influencerë shumë e mirë ndaj klientave, ndaj punëtorve aty, për të inspiru se si të bëjnë kombinime të tufë, sepse edhe aty që Zina të regonë. Sigurisht duhet me i kombinu gjonat në Zara. Po, dohet. Dësh me... like do the commercial part of Zara, me ndrejgjë dyqanin si pas koleksioneve të ndryshme që vinë. Edhe ashtë i trajnoj stafin si me bë punën, po. Mas pari tha që je konë Tirana, po? Po, në Tirana. E gjatë kohë se je konë Tirana, je taku me kreshën? Jo. Apo jo? Apo kërkjo arë në Kosovë? Tani këmë arë në Kosovë, po. Këmë qenë Tirana, edhe Tirana ka qenë një eksperiencë jashmas e mirë, dhe pas ta ju marë në Kosovë. Ta ka dhe një shqipe shumë bukur edhe Tirana? Mendoj që se po. Edhe këmë pas shumë vështirë në fillim në Tiranë, sepse ka ndollë shumë gjëra ndej. Për shambull, njëna nga gjëra është, kur këmë bëjmë fudë mërana në taksi, më ka pyjtë në taksiste, o, gotë, a je beqare? Edhe, one, kur nuk e këmë dëgju këtë fjallë, beqare? Beqare. E këmë thonë, jo, e kam një motër e një vla. Se këmë e dua, këmë pyjtë, a je një i vetëme. I vetëme, bo. Edhe, a i kam me të të më shiku, tani ta, whatever, tani më punë, më kam pyjtë disa punë. Qitët kanë qenë ato shpreje, dhinë që t'jë ndokë ma interesantë, se apet Kosovës i ke kuptu edhe i gjenë, po. Kosovës, normal, se prindëmi Tiranës? Shumë, Tiranës dhe emrat i kanë matë veçantë, you know, na i keme emrat tipik shqiptarë, so andej kërë këmë shiku listën e stafit, këmë tonë, wow, jam një tali, like, this is interesting, so ka qenë diqka shumë e mirë për mu, edhe normalisht që këmë su shumë shqip andej, edhe si të mësë në biznes, a kuptan se sa folë me printë të tu, you know, like, shumë fjesht, shumë kanë dimu shumë. Tani ju marë në Prishtinë, edhe në Prishtinë ka qenë lumë të rije, you know, se oj motër, oj kanto, ma ndryshe, edhe... Me s'ka me Prishtinë, si do mos për Prishtinë alit. Ja, ka qenë shumë mirë, edhe me hapa, edhe Zara më ka mundësi shumë të mirë. Për të me taku njerës ma shumë, për me bo shëqni ma shumë, sepse të është dashë mu socializu, po flasim për familjen, a e di që krejtë kush vinë, si do mos mërgjimtarët i kanë familjarët, po jo edhe shoqet që mundër mi kriju. Edhe tani një gjë këtë, se tash
në Tiran, atjeta ishën doma probës, edhe kur e kemi hapë zarën ditën e parë, ka arë një gru tënë, ka qenë shumë rëmuj, shumë një ashtë shumë stres i madhë, edhe ka arë këtë gru edhe më ka pytë, ku është i thujnë në doma probës këtë? Garderobë? Shtoria. Gjveshtore, po. Gjveshtoria. Edhe unë shikova e thash, oh, nërkorez, ku me ndu që në këpon pëjtë për me shtore. Oh, nërkorez. Edhe tani dikush ka ardhën. Dhe me thonë. Ja, tani ka thonë. Gjveshtore, mishtore. Ja, e nuk, edhe se këm qenë shumë stres, tani I was like, okay, definitivisht, nuk me me fornë me klienta këtu, se kritja të ja për zi. But ka qenë anë një eksperiencë shumë e veçantë. Edhe tani, nga Zara, you know, e këm taku Kreshën. Jo në Zara, bë. Jo, e di. Në fakt, nga komunikimi, nga shoqëria që ke dalë këto, jo mramjeve, jo gjanave të tila. Pastaj, Zina e din që edhe i ka pëlqy jashtëzakonisht shumë kresha si këngëtar gjithmonë. Po, kam qenë shumë fan i madhe kreshës. O, akoma, jam normal tash edhe ma e madhe. Edhe ma e madhe, normalisht. Po, këngët e ti, kujna si pëlqejnë? Unë jam knosë të e lavdu kreshën, jo pse e kom shok, po e di që është njëri për tokë edhe njëri Shumë, sidomos tash i ka dy fëmijë, shumë njëri familjarë dhe shëzirasin bile dhe mi bot folja kështu personalisht. Pa tjetër. Kresha është the best. Yes. Një pi artista më atë mirë që unë e kam favor. Edhe është i thjesht. Po. Kjo është shumë e rëndësishme, po Zina e ka bo edhe matë dashtën për publikun. Pa tjetër, pa tjetër. Gruja e bërë. A e keni vrejt, a gruja e bërë. Gruja e bërë, gruja e bërë. I ke dhonë një shkëqim edhe një nur këtë komplet ndryshe kreshës. Sidomos prej lidhjes që jeni bashkë, e krijimit familjes, të vajzës, të djalit, dhe me thonë, kresha veç është plotësu edhe është bo edhe maj mirë. Na falni, se na shta mërë dhe nga bërtit kresha, më nga thonë, e, asë jam konu në. Din, pastaj, sigurisht, kjo ka qenë edhe arsyja, pastaj kresha që ke vendos me naj definitivisht në Kosovë. Po, se këto ka qenë... Jeta, puna. Ja, like, dy vjetë e kom pas kontratën, tani pastaj, kur kom një tu kresha normal, që dori me emë si kreshën këto. Po. Kështë dhëtë jo. Ja, ta më në punë. So, ja, tani kemi dy fëmi, jemi të lumëtër, ishala me shëndet gjithmonë, dhe... Si dhjetë mase, edhe dy tjerë nuk i dhjetë, a? Kresha, me pytë kreshen edhe pas tjerë. Po, në fakt, Zina për momentin është tërhequr nga Zara duke qenë e angazhu me jashtë zakonisht me fëmijë. E të më bënëm shumë reklam për Zara tani. Po, nëjse, ta shenallim pak. Po, është brend dërkomtar, kështu që ndoshta nuk kemi nëj problem. Por që tashmo është fokusuar në diçka tjetër, je fokusuar në fëmit, në kreshen, pastaj ku i dijet të ardhmës, fusha marketingut është shumë e gjanë, diçka që ti e ke studiu jashtë zakonisht mire dhe je shumë e zonja në këtë aspekt. Edhe ka shumë opportunities, mendoj në Kosovë. Për me dhonë maksimumin, nga jo që ka përvoja jashtë me sjellë dhe këtu të na, diçka të ri. So, kësmet që ka very soon something. Zina, ato TikTokat edhe video që je duke i bo janë te për spontane, janë shumë të bukra. Në fakt, kisha pas qef me ndërprej qëtu bisedën për TikToka, sepse ti ke bo një TikTok për në emisionin e Djela Vlenë, që që bo gati sot, për ndryshë po do kështë te për bukur. Falim deret. Edhe ka bo Zina një TikTok. Okej, ta shpekshire. E shojmë bashk se si ka ardhur Zina deri tek e Djela Vlenë, me qënë se tash më vajzat po e duan këtë gjë, po ju pëlqen Zina, dhe ta ndjekim bashk në një minutë ose dy, se si është bo gati Zina me ardhë deri në e Djela Vlenë sot këtu që pështini. Hai qika, so nesër do ike në emision e Djela Vlenë dhe I need everyone's help me më tërgu që kam e vesh, i kam disa opcione më rapa me e këto and I need all the qika më bo bashkë dhe me komentu poshtë në my TikTok që ka me vesh në emision. So, i kam disa opcione, i kam këtë këmish me këto pantola, it's more dressy. Ose me këtë fënë likurës, do i përvoj të gjitha për jo. E kam edhe këtë fustan zi. O shumë cute, ma cute se sa hot. So I don't know what my vibe is. And then e kam këtë fustan
champagne color. I love this fustan. Edhe këtë kaltërtin, por nuk e di a do e veshë këtë kaltërtin, jo do të me më tregu e me më dimu, please, chica, and do e ndalë kamerën për një moment to try on things. So, do i provoj këtë bluzë me pantola edhe me këtë fund e shikojmë si rinë këto. Ok, chica, kjo është opcioni pari ime. Jën këto pantolona me këtë bluzë. This kind of looks more formal. Dhe mi kombinu me këto të kuqët. Se nuk e di jo, a jene si on, bë nuk moj takat larta. Gana nuk jene se vajzat Kosovë, you guys are amazing. Ok? Si duket kështu? This is opcioni numër ne. Ok, chica, kjo është opcioni i dytë. Këtë funin likurës, me këto qizme. I like this one, më pëlqen. Më mendova ndoshta me këtë rëp, me fut kështu. Shumë cute. Më pëlqen kjo. Nuk e di a ju pëlqen juve. Edhe hajde shikojmë opcionin e tret. Okej, chica, tani do shikojmë si do rinë kë fustan me kë jacket. Hajde provojna bashk. Hi chica, so tani kemi opcionin e tret. E kemi këtë fustan. Kind of like a baby doll dress. Po shumë i mirë, po nuk rini në rahat më konë aq hapër në mision. So do e fos këtë jacket. It's like a snake skin, nuk e dhja mune me pa. Kështët. Me këto qizme, jenë të gjata, të zeza. Dhe kjo shumë për qenë mu. Po prap nuk e di sa rahat do Mina, që është aqë i hapërë. Të gëmëne. Ok, tani me opcionin e katët. Ok, chica, so kërë është opcionin katër. I'm super excited with the opcion, because jam obsessed me këtë fustan. Edhe shumë i rahat shumë, shumë i mjera, të mëgjyrat e mjera. Me këto boots. Dhe me ndova, me këtë necklace, me bo me cowboy style. Oh, e fura vetën, qika. Something like this. Kjo është shumë stili jem. Por nuk jam e sigurt. Kjo më pëlqen. I lutem me komentoni, të gëmëni. Ciao, ciao, qika. Hi, chica! Faleminderit që kjo ardhë dhe njerë, Xina. Se pas ke pas ko gjallë, ta? Du më thëllë diri sa më bërë gati. Ka qenë pak me muje dhe stres normal. Pak ma ndryshe. Se di, a tu duk ma letë me kamerman, me bo një përgaditje, apo ma e thjesht me telefon tonin? Unë mendoj që ma e thjesht, edhe si të mas se duke që gjënata e rejën shumë atë mirë me... Like, jenë shumë a mirë me... Me telefona, me smartphone. No, edhe nuk janë, like, edhe din si musila dhe with cameraman, you know what I mean? Like, në mësu... Lëvizjet, po. Lëvizjet, whereas me, like, kamerën tuk shumë let, on, off, dhe kaq. Edhe kaq, dhe me thonë nuk i komplikon me kamerman, është valla pak e kompliku me cuf, se edhe cufa i bëm pak do... Po, mas mirë dhe me kamerë tonë, se edhe në e praktikoj telefonin edhe... Qërë cufa me shumë dojnë, dojnë më të mirat. Që 3 vjetë është në emision me mu edhe hallo, kërka nuk o me kamera. A jo. A e din ti? Jo, jo, ko zhem. Qëri vjerë i nati. Edhe one i këmë gjatë cukë. Pak meqë-meqë që të a. Meqë-meqë. Jo, është e kunder, ta dhina ke shkëllqy, du me thonë. Edhe gjdo paracitje jotja është të i bo për veti shumë njerëz. Edhe mas tiktokave besoj, une personalisht kisha sugjeru
me ju përkushtun shumë a shumë dhe me që një influencere tamam, qysh, dhe me thonë, me marë si pun, apo jo, për ty o primare dhe diçka tjetër. Fëmi, ti kam dy fëmi tani. Edhe marketingu në gjithashtu, po që lidhet me si influencën. Po, lidhet. But, ja, do të me përkushtu shumë a shumë. Do të mija, you know, it's a full-time job, for sure. Shpesoj që këto video që e bënu me shfrytëzu me shpërnda, shpërndana. Ja. Që që e bo gati për këto. Zakonisht kombinimet zinë që shi bënë. E ditë kena pa në TikTok edhe në rjetët socialit të tjera që të regon që je shumë e thjeshtë. Zgjedhjet të tua janë prej nga më të lirave dhe diri tek më të shtrejtat. Kjo është, dhe më thonë, ajo këshila që edhe ju ke dhonë vajzave, edhe prandaj edhe je pranu nga shumë vajza, si një njeri shumë i dashur në showbiz, me qënë se je shumë e thjeshtë edhe shumë për toke. Në përgjithsi, qysh e mena gjanë këtë pjesën, ku i blenë gjanat? Gjithkon. Pa përmena e mënim, pra. Gjithkon. E ki gjdo vajzë ka stilin e vetë, edhe unë mendoj që diçka që është shumë e shtrejtë ose diçka që është shumë e lirë nuk ka rëndësi, ose edhe firmat nuk janë rëndësishme. Nëse trenë trupë të andën mirë, ndi është mirë, ashtë të doble njëre. Me thonë me qenë sa ma e thjeshtë edhe më një konforma ato që ka... Ja, le konë besoj që nuk të është vetëm firma me ble, ose diçka shtrejtë mu dokë mirë. Po, mjaftën me kombinu, ndështë? Me kombinu, e si e kombinanë, si trenë trupë dhe... Në fakt, unë e kom shumë shoqe që e për tjelin, zirën edhe thojnë, i kërkojnë ato roba, ato kombinime që ti i bënë. Ju rastisht po bëhem virale shumë nga TikTok-et, po, janë shumë të pëlqyshme, edhe videot ku përfshijet pak kresha aty. Po, në njëherë fëtët mrenda ato aje dhe mjep një boom në video. Kresha nuk është njoftë për para si tip ka që i but, në fakt... A ta ma herë të këmë dryshu? Po, e këmë dryshu, prandaj po them. Sepse Kreshën nuk është që e ka shpërndoa shumë jetën e ti private, biles në intervista nuk ka pas qef shumë të edin, më thonë, me bo pytje. Edhe kjo anë e ka plëcu jashtë da kënë ishtu Kreshën, sepse është e vërtet që publiku kur të do edhe për jetën private, po edhe për ata që ka e ofronë profesionalisht. Ashtë. Edhe një plëtsim kështu shumë i bukur, u kry puzzle, tak? Edhe mendoj akoma Kreshën privat, you know, like nëse shka në social... Po, është këgja, po. Like në social media, his social media në Instagram, akoma, you know, është vetëm for his business, për muzikë edhe... Ata e ka të vetën. A heziton me dollë ma shpesh në video për shambull që i bëni? Like, kër i bëj TikTok? Kresha heziton? Well, no, nësi... Kanë do rasisht ato. Ja, nëse është të shiku Liverpool, normal që asë nuk marë frynë në atë moment. Se nuk mund me tonë hajtë në TikTok të eme. But... është e vërtet, më varët kërë gjenë momentin edhe në festa. Kjo të heri bëj TikTok kërë jam ndështa vetën në shpe. Se kam edhe ma letë, ose ndë një herë në dëgjoj Kreshën nga living room atje. Ai! Na lodhe! Në se hale, u lodhe, you know, so... Po, e rëndësisht ma është që herë pas here të përkra, me që qëtë kokën ka paga të. Po. Edhe video është shumë e bukur ka qenë kur kamën. Ja, se umë njevë gjithë mund këmbën adenë dhe gjithë të taj qika, you know. Edhe është, you know, jo me fatë se Kresha është very supportive, but... është shumë përkrahës, të përkrahë shumë në përgjithësi duket ajo. Edhe këto të uartë tani, like, sa umë ka thirë dhe ka thonë, like, më stani... Një është lirë. Një është lirë, vetë vetëja, you got this, you know, thëmë okej. Kresha për ndryshe duket shumë i përkushtuar, edhe në video që ti bënë, pastaj përkushtimin ndaj fëmijëve. Ai shef diçka normale dhe të ndaj burit të në burit, ndaj, like, gjithmonë shifëm diçka ndaj një një tjetëri që na nuk e shofëm në vetë vetën. Po, është e vërtet. Ai shef, like... E shë ma ndryshe. Ma ndryshe, you know? So, është mirë me pas partnerin ashtët. Supportive, kind, si që është Kresha. Mi lavdojnë a shumë. Po, dhe, u më jetëm na t'u lavdo, lavdo butiku, lavdo Kresha. Jo, na kemi ardhë thjesht për diçka të bukur edhe për me shpërnda pozitivitet të njëzë. Pra ndaj edhe po flasim gjona të tila. So... Më në pipa kuj? Po, pa tjetër. Cuf, kuj ka gotën, qika? Hai, qika. Po, ka dhe gotë. Po, thash, ndështë ta ka malet me... Ose, okej, ma e që dushi. Na është me rëzime të alone, tani ti që shëpin është puna...
Edhe. Pa tjetër. Tu pa patë nai pyetje te, se çfarë është ona? Pyetje. Se di, stash ndërkohë mbjen me. Po besoj. Okej, okay, mos tani okay. Hiç na nuk po. No pressure. Ngusht hiç. Do doja pak në fund me dal edhe pak te fëmijët edhe jeta që organizon me ta. Dina, mi atë pëngjohen ty ma shumë, apo kreshës? One si me qenë... Apo janë si të përzim? No, one si me qenë neni të mve. Oh, krejtë ndryshe. Krejtë ndryshe, nuk e di si mund në që mi majnë, mund që mi majnë në në mujnë bark. Edhe më dal... të Yeah. Personalitetin vajza ka si onë. But në dukje, as dini dhe as i za nuk janë si onë. But janë mix kresha dhe e shof pak edhe familjen temë. Po normalisht ndryshojnë edhe... Është e vërtet po. E nëtësia nuk është në dukje. Jo, jo. You know? Definitivisht, po na shqiptarët e kemi zakon pak me pyta, din? Yeah. se kujtë po i bërgjarë ma shumë për dinin e kom po që është... kresh. Tipikal kresh. I jes kresh e i bërë. Që e bërë muni i krenar, në ashtë edhe ma shumë, tre oh, fish. Yeah. Sa për të lojnë për shtypje komentet e njerëzve, Dina? Shambull, rrugës duke kalu, talëshojnë ka një fjallë hajt qika, sepse është bërë slogan. Edhe... Do njëherë tani e vrej, se ma herët like, njerëzit nuk më njohë, edhe tani nuk është shumë njerëzit më njofin, ose ndështë nuk flasin edhe nëse që të njofin. Anyways, nuk është rëndësishme shumë, but tani do njëherë i kam do vajza që thojnë, haj qika, din, një vajzë më ka bo ashtë, dhe e këmë vrejtë, okay, that's nice, you është know? Është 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 diqka e bukur. Qa po ndodhë? Do dhe diqka, po s'ka lidhje, një test në ke. Okay. Po, kjo është e rëndësishme, din kur njerëzit të pranojnë ashtu si qi, oh. Edhe vazhdo shkëllqe, kështu që shje, sepse une e vërtetova thjesht në qitë intervjist që je fantastike. Oh, intervjist jo, mu i me thonë bashkë bisedim, yeah. Se mu abetit ma të ndoja atë femna bonë në kuzhinë. Në kuzhinë, exactly. Në fakt, une, kur e posh në koridor, nuk e njofta, thash, në falj, thash, a je kolege e re, thash, në televizion atë, jo, tha, unë janë, tha, gruja e kreshës. O, oh, tani, najs, më armi shumë që no. E njofta. Në fakt, ku i dijet, në ashtë adhe në abot, kolege e re? Nuk i dijet. Nuk i dijet asë njerë, sepse, do më thonë, kjo puna e TikTok-ut është kogja gjusëm televizioni, edhe na kishim pas së nderin edhe kënasirë me nasjel disa ide si influencere për ti transmitu të na edhe mi pa veshjet me inspiru shumë vajza të cilat në ndjekin këto në Edje Lavlen. Yeah. Si tjetë, mu i me bashkëpunu shpesh. Kur nuk i djetë tjetës? Ti, ti tu e të veç vazhdojnë. Na këto e bëja një galeri me tesha. Më fa, që ka unë i... Ok, Dina, ishte knatësi shumë që bashkë bisedu. Edhe për mua. Ndoshta janë të shkurta, 15 minuta për dikë, por ishin shumë të bukra, oh. Për shumë të tjerë të cilët...